Edicioni I pari I Festivalit të Filmit Arkeologjik ka përfunduar natën e mbrëmshme rrugëtimin e tij artistik në qytetin antik në Apolloni. Gjatë gjithë festivalit janë prezantuar produksione nga vende të ndryshme të Europës. Një ndër ta ishte edhe filmi Apollonia, perënditë, kishin të drejtë, I cili gjatë mbrëmjes së djeshme ka zgjuar kujtime, emocione dhe një homazh të veçantë për arkeologun e parë në Shqipëri që hodhi dritë në zbulimet e rëndësishme në Apolloni, Leon Rej. Mes emocionesh Jean Gabriel Rej, I biri Leon Rej, shprehu vlerësime jo thjesht për veprën e tatit, por edhe për trashëgiminë arkeologjike e kulturore të Shqipërisë. Écoutez, c'est toujours avec beaucoup d'émotion. Ardhja ime këtu më krijon ato emocione shumë të forta, sepse në këtë vend ku ka punuar arkeologu I madh, që ka dhënë kazmën e parë të arkeologjisë në Shqipëri dhe në këtë vend, dhe me miqësitë dhe me bashkëpunimin që ka Shqipëria me Francën, gjithmonë I krijon ato emocione shumë të forta që rallë mund të përshkojnë. Apollonia është një qytet antik shqiptar I themeluar nga kolonat grek në shekullin e 7 para Krishtit, rënojat e të cilit janë zbuluar në periudhën midis dy luftrave botërore nga arkeologu francez Leon Rej. Një zbulim I bërë pas 16 vitesh përpjekje prej të cilit lindi një ditar I titulluar Perëndit kishin të drejtë. Aktiviteti u zhvillua nën kujdesin dhe bashkëpunimin e ambasadës franceze, Institutit Italian të Kulturës në Tiranë, Ministrisë së Kulturës dhe Parkut Arkeologjik Kombëtar Apollonia